keni thënë se protesta... Ja, pra, ja, më falim, edhe një përta më. Ja pra që del Sorosi, kur unë u thosha që është George Soros, tjertë hapin sytë. Për kja që del Soros, sepse për këte tani më falim, për këte gjë ka shkruajt Birni. Dhe vajza ime, shiko, e kishin të naluar fëmijët e mi që të padistin gazetarë. Edhe administrata e kishte të naluar të padiste gazetarë. Dhe mbi këtë bazë, edhe mirë kam bie bërë në atë kohë, se tash kryem fëmijë, kryem ministër që vrapon bazë gazetarëve, nuk shkonte ajo punë. Bërë. E kishte të naluar. Çfarë bëri vajza Gita? I çon letër birrit edhe i bën të gjithë sqarimin. I thotë që ka shpif, thotë kjo e kjo e kjo, edhe se kam bërë unë transaksion, se kishte bërë ajo në fakt, ata kishte firmos si bashkëshorte e të shokit, jo si avokate. Dhe, i qonë edhe, këta nuk ja botojnë për gjenështribin. Nuk ja botojnë për gjenështribin, më thot, i thash lërë, tash i mosu mërë me ta, dhe kjo ishte gjithë historia. Mund t'i jetë një gjyqë, sigurisht ta më tapë, edhe mund t'i jetë prapë gjyqë, nuk ka një... Një akuzë publike që ka bërë Lozim Basha me emër, ndaj ju shpërlidhe me krimin është me Miftar Lymneshi. Miftar Lymneshi? Po. Po, ta thëmu ty po. Miftar Lymneshi është një biznismen, unë e njofë që një familjate. Ata ka qenë kulak. Një familje kryesore në zonë. Kulak, familje e shumë e keq trajtuar nga regjimi, por ama edhe familje me dite që nërëte. Miftar Lymneshi, pra, unë po them, nuk kam asë një loj lidhje fisi, por është nga fshati im dhe është e një familje të njohur atje, në zotë. Miftar Lymneshi është mërë me biznes, me bizneset. Në njëherë, Sali Berisha, me gjithë njohjen e pa disu shtushme që kam, nuk kam kërkuar të sponsorizoj qovë dhe njëherë të vetë me partinë demokratike. Të garantoj që, druaj që, Lulzim Basha, ta këtë bërë, kushe disa herë këtë, a mu të apo jo? Dhe ajo ishte një gjë e turfë, sepse dohën, po tjetë puna, miftarësht më i risë unë, a mu thonë, dhe kishte shumë misi me Lulzim Bashën, shumë misi me Lulzim Bashën, pa diskutim, mbështetës i partijës, aktivistë dhe mbështetës gjithnjë i partijës demokratike, edhe i të djathës, a unë thonë, dhe kjo është kur Miftari në këtë ndarjen që u bë midis me edhe Bashës, nuk mbështeti Bashën, Basha ju vërsul, në i njeriu që nuk ka në dirintime, asë një proces të vetëm. Nda i ti nuk kam në gjuhë të ketë asë dhe një proces të vetëm. Kjo është që ka di unë për Miftar Lymneshin. Qani, që ofse ke pyetje për... Për?